Gotja. Besim, faleminderit që erdhe. Bim, faleminderit që më ke thirrë, edhe faleminderit që ju marrët, edhe u kënaqa edhe për herë dhe urime, edhe më pëlqej besa unë e puna një si si. Shoshin kjo që e kum përgati. Qësi shumë shumë kënaqa ala për fshi, ato ala marrë, u kënaqa është apo është ta pas ke fshi, dhe ti fali që to me fshi. Po, e kërë, rrugë janë. Shtu që e lej? Që dhe shtu, pëshim pas me të në gjem pjë prahë shmet. Po, a? Gjumë, gjumë, e marrë në gjem mullatë të shumë pëshim e kërë. Shumë bukër që kjo, përqen, ikon, podcast. Ku shosh kjo e bëngje, që ta me syza? Kë ikona, ma ikona o mori, që tarë. Ta zemën. Mirë se erdhen, edhe herë. Ti e pak lakë, fytin sa, qëfar pyti ti ku shumë? A dhe përfumi uja, vici janë janë që përshjet. Ja, vici atë u hi. Mështate, falënderit që erdhe, se... Ty rëka të thamë, ka për bërë sofa me mu, këne që 4-5 emisione i kom lënë rrugës, nuk e marrë vishë të erani. Që aty doshtë të me dollë, se... Ma doshtë të bujnë, 4-5 kafi që i lashë erdhe atë të tehni piko. Po, dhe me kështë... 4-5 emisione i lashë rrugës. Të kom bërë në ty, dhe i ko. Pa që ato përdu më të vendru, se shko shumë në për emisione ti. Besim, piti. Ha, pa bërë se pa pëjtoj. Edhe një falënderim tjetër. Hajde. Për oksigenin, du më thonë që Sovjet, e kishat emision edhe e mojnë nivel. Me vlera, me kretë, me musafirë. Më nohëm bim, mësë për ki qefta është me folë sërëzisë, të kujtohë që kretë e i garbë. Më nohëm mi majtë një farë standardi kështu, andi mbi mesatarë gjithëqysh, për shkak se du të mi ndëru vetën edhe shikusin. Se balë mëna kanë lodhë me ato emisioni që më tja kanë njës të zhly kulturën tonë, edhe po përbes për ndihem krenarë, në me punë në që bëjmë në oksigen. Që ta dhe, unë të falendrova në emetemi edhe këtë poplit shqiptarë, piditi. Po vla! Qashtu? Po vla! Ka erë që kjo po vla, vla... Ti me e vla unë folla, për të pëngoja. Që kërë e kam do kërë si e ka folë të shka si... Se kipa, jarani ja. Se kipa? Që është e kipa mëra pa që aty? Shpinën la, gjaune, disha kam për mra. Ki dishka të vjerë dhe për mra. Shpinën e kam la, shpinën, flokë. Jo, jo, këqyri herë, këthaj krytë. Këtë dhikë. Qo ma shë pasë për mra, pa? Tëra, pici, tëra, kjo ma kanë gjithë. Ja ke marë fërë besim. E dhe ta shkume. Shka bo një bimë. E, to, kjo është setra e legendore, Gipa. Shokit tëmë. Shokit tëmë. Po. Se dhe e duhoshit, kjo është roli jam i dashën. Për mu, këllusha me shumili, me sërdajin. Kajtë top, kjo konë për mu, diqish mjetë ke shumë. A, mojnë më në tjertë s'kje që kur këmë pasve shumë e këto të ti. Po. Sërdaj e se tërë temë, kështë me femë një mdallë. Po, që i posë minja ti? Që posë si ka vatëm, e vodë. Pimaj që tëtë. Që shumë e... Pimaj dhe pakë, pasë. Po. Besim, që kjo emision jam, që e ku njësune. Për herë urime. Falemderit shumë, i dedikohet Rejnis. Si Rejnis, u shapëllup ju më këto? U shapëllup ti? Po ti u shak i bote që sa vjetë, apo do me skeqe, apo do me oksigen, sa emision i ki bumër? A ti që i idol për qdo të rinjë. Të hu. Të rritë. Ti e ti që Rejnia ju, shqiptarët, kanë marrë kumër rinjë bojnë për shusni. Dhe më thonë, kanë qëto se të tu i përduar në kipës e që i parësi për... Përbesa në me mirë është humori, zanatë, matë mirë, bim, edhe pëtore edhe ty sukses, se stabil, je të bënu loqë. Faleminderit. Edhe se lavdë të mërë të lëpë. Se s'pa të lavdë dojë. Më thujnë që mërë me të njëfshëm. Më këtë kësha thonë, je të bo fantazi, je të lujtë, po ki që vilin se s'lena i kërkon hish për shkak se ka hirë e mabë. Qa to. Edhe do më thonë, më abete që për du mi bo më mësafir, për du më thonë pak inspiru, se për di mi motivu. Bravo. Më thonë, që në besimi është pas ka kalim kaku kakon që shku kakon e pishe, dhe më thonë duhet me punë e masi. Po kuptëm, dhe më thonë që të storje e mësafirëve më kuen motivu se për ata. E kuptova dhe shumë mirë, a do me hi në për fjallë banon, leksisane për me kjesh, jerëzit. Una? Po dhe, ti edhe mësafirë tu. Ja. Bravo. Kim një nërë në të folesë? Jo, po qatë, jo. Gzuar? Nuk të kom një gzuar. E mes leja ashtu, bim e di që po mes leja se nuk të më thonë gjithqysh më arritë që kushmëja me banalitete po. Se unë e thash dhe i natë në oksigen, kur shi një emisione që fullin që si farë sanat ullëta, po. Juve shiku së ndërojë në të ju fëndu, sa ata mendojnë që ju qa që dimi. Po unë e nuk fullin se unë e s'këshyë që si emisionin, unë e këshyë oksigenin, që që e njëzë. Dali më ndemë, ba blok. Unë e përkëm shef, besim kërkush nuk din për ty, që që e konë ti si fmi, që që e keni shfarë onë të raki posë. Shaki posë shef, mu bo, kur t'ka vetë mësusja, për shabon, besim. Shaki qef më boti ku të rritësh? Që shekon si fmi, qëfar fmi e e konë?
Fmi mojnë që mi më konë gjeth, fmi mëzansi shëqy që mi më konë, edhe e kom dësht profesionin mas shumë të kom pas qef, po konë oficer ushtarak. Po ki kry ushtrin ti, e ki kry jo, jo, një në fund. Që fmi jem ka foli. Po, okej. Okay. Masa ne njëksia... Jo, s'di pse e kom pas nashta dhe që jem konë maj vogli i familjes, edhe vlazdit e mi më kanë inspiru, për, mush me patriotizëm, me nona, baba, kreta, dhe të më ditë shumë ka dokë, si fmi. Shijet patriotizmi dhe ti, emisione të uja, vazhdo? Masa nej, që shukon trend, doktor më bo, mjek. Ki një, pas qeva? Pak, për ju dhe shkurët, se si këm dosh, dhe këm dosh shkencët matematikore, natyrore, edhe masa nej matematiken, një për ju, por humorin e këm shëshur gjithmonë, këto lëndë, kërë mësështë e gjithmonë edhe me humor. Humor në këmë dash fort, se familjarisht edhe ka baba, edhe ka nona të dojtë. Okay. Do më thonë, humor e kon piknisja qdo bisede, edhe këmë dash qef humorin. Edhe ma vone, pam që përbëj ka me jetu dhe prej humorit, sa di pasion, mas mire kërë pi pasionit që të jeton. Që është, do më thonë? Për që ato edhe jom nuk jom pishmon që se ku vazhdu të azon matematikën ose nëj oficer të pashtë në ditë sotet të fjela, nuk jem pishmon se kemi kalu bukër, kemi dhonë kreqë ato porosit patriotike edhe internacionale, dhe më thëmi dashtë edhe miqë të shtetit tonë, i kemi dhonë përmes humorit, përmes satires, edhe jem okej. Okay. Sa profesion e i këndru ti për marë që tu ku jeshtë ashtë i që ki gjithë vetën që tu? Zonatin e babës i kom ditë disa operacione. Qëllashqi, plisa, më maru, më bëja më reqepi, po, nuk i kom ditë krejtë operacionit, 3-4, si ka 33. Ok, te i kam ditë ata vlazë i qërë, po, vlazë i qërë, baba, po, pe aty dugoj, se pas në rishtë, dugoj, përshka po të kaste, për në mësu, dugoj, i kemi edhe sën, okay. Një e kemi pas ushqimore, këtë ka aty kom punone, se dhe i e ka punu ushqimore, Sërdeja është ai qëmili, po. Masa nëj, me dugoj, do më thonë bim. Okay. Disa loj artiku ishë kemi pas. Herë është që morën, masa nëj pjesë ujtë, gjithë shka, ma vone qeli vlau furën, kënë teknologë bëdërja, edhe aty, edhe gjithë shka. Pesa shëshim edhe të i shok, të da i jam e punu me lastra dilleve. A beth? Unë e bendurake, arkitekti, 3-4 shok, okay. Dilleve në udo ka lezet me punu edhe di shka jashtë 3. Shkojmë dillet të amorim ka 20, jo markë frangë, se ma ma dhe u konë frangë, përshar pazarme përse në shetë. Pak me humore, pak shtu po u knaqim, do më thonë 5-6 t'i përmenë në profesionet dhe qëtash. A pishe, për që ato ta kumë bëshit pyjtje, se do më thonë ki punju, gjeshka. Por? Parvoj. Po vla. Edhe jo, që tu ku jesët. Sa ma shumë me pas profesione, po. Bash ma mirë. Po. Din mi lujt një rol ma mirë. Profesioni shkon, ta kësha punu dhe 2 vjetë roje, ma mirë, pse? Kësha ditë mi lytë rojen, me nej skeq. Qashtu? Lundërtar, anijen, mi barkën, mi drejtu, ku t'ki një mi lytë, ishka ditë mi lytë se i kjo. Sa ma shumë profesionës, që do mas për zanatin tonë. Po, kontakte njerës, që shumë tjetë, sportist, karatist, bokser, fit, kretë du t'mi ditë, po, gjithë shka. Për përqen, ju se ka dikush që përshemë në punën kuzhi hish, edhe thot, jo pëse pëlqe bukja, du me pëni më që tërsat. A ta politikanat e nashtu, politikanat tonë. Pse? Asi profesion kurse kanë bëhë direkt politikë. Jo më najmi popullore, jo për shabatë. Sarull, më mërë se të prekin e tha? Ma, ku i shala se këqyrin. Ha? Ku shabojnë rënë. Ma ta ku që do? Jo, la me zakë putë, se ta shfolë, ati ju kalëzën ti. Ma ku shpëllodat për të hecë? Besim, shka ti inspiron? Ty, a ki po kërë që qo shpi gjumit ose që është lëpë. Po? Që është e një zditë, më shumë më shumë më forcu, më asë i se, kreti kom kërë që kjo, qosh, demiljavë është tuj komponju bëllë mërë burë. A ma shumë ki qefë më që lëpë, a më që drenicë, a më që dogajgjenë. Që është inspirona? Po? Për punë e ki, apo? Për punë, për gjithë shka, për ideje. Për punë më shumë, më që më ponju lëpë. Që kjo energi. Ma moti në u ka bo, neve që kemi punë, të mune 30 vjetë, bo se i kom karierë. Edhe të pjeket më bim, ajo bëhet pjesë e pandashme, gati si frimarja, puna, menan, shka ndodhe sot, po që t'i dhej, hajt që t'jaf, pithom që ta se përpërqenit
që kjo gafë që e kanë bërë politikan tonë, që qërë zotin aknaqe në ta gabime, edhe për një apin material, po jo, asi gabime minë të më të shtetin tonë, edhe me noj bim që shmi bo, së pas që janë bërë e kamë në këtë punë, pjesë tjetë, së ne ma real jam në skenë, sësa jash skenës, që tu jam ma real, sësa këtë jam në kërë vetëm, se e një e du këtë punë, e du për bërë. Në spërim qëta kam e, pjesë e jetës jam e vla humori, satira, nuk më mërzitet kur. Besim. O ka të më aprish që të qitemen. Ha? O i ka të më aprish që qitemen, që i zetë herë kanë tjetë, besim. Që të të shemë besim. Ma më kurse e shëna, i ka shesh farse në falës për to. Më kujtohet, kur ti ke majtë në shpej shumë të nja. Bo. Ske majtë, po ki po një, do më thonë së ugon zyre, ja, se dhe i stupën në shpej, së s'ke pas ku më shkon zyre, ja, se ugon situata keqe. A të u shkon skenjore të i bërë provat edhe krejt. Për du më thonë që ti ki punu shumë. Se mu më kujtohet si fmi, unë e su, mërësha, zvisha, zyre, mërësha, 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 Shpin. Qa është që, fa djeqe. Që aty i manë. Ty të kujto që na vishim aty me bërë. Po, punë e shumë edhe të shisha që jekun ki pas ambicje. Po. Shumë. U kënë aty i balkon të zyreja, ti të dirë që aty i këtë kënë rëshe. Po. Tupi të gërë të langë më të asë. Po, shumë ja bojnë. Rëshe këtë kënë në studio. Po. Sa fi qështu, a po, ja bërbak shtu, a një shtu, shtu. Se nuk e kuna si që e kiliur mi bo skjara, se da i edhe jardhish me lujt. Ja, me kuni interesun. Ja, la mi dojnë sani mirë, në montajëm shkune me afremule, me benë, kom najt me java, denë saba. Që të kom su dhe montajëm për veti. Po, e di. Të du të mi ditë edhe montajëm e që dhe skjene. Unë e ditë ashti, se s'ki qare. Po jo, po s'ki qare, po edhe du i montu mirë. Unë në që dita kore vete asë dhejtë kushe të i mundu, jo sot, para 3-4 vete, tha bimi. No. Ueh, për ditë është. Po, do ma thonë që, kur ta bëni pun, duesh me fokusu. Kretë mërë, all in, bla. All in, me hiqë, ashtu pra. Kretë duesh me ditë, me shkru skenarin, me lujt, regjin, me bo montajët të shkine. Me bo montajët, ti bo mirë që mi bo dhe vetë. Po. Po, divën e montajën, ula me montajën, hek, ta, ruja këtë fëtyrë, bërë. Pra, se ti s'kesh që duhe. Ku e pyetje ndoshta me bot çetë shka jo, shka shumë ta menuhat. Jo, shka ndoshta me bot pyetje, po ndoshta me kallzu që je koni për kushtum. Po, që ato janë dorë 100 mijë, do të kushtoj. Ta bëni punë, duhesh mi boja mirë hiç. Po, pesim, po, krejt, krejt, krejt. Atë mungoj skeçet se që sa vjet je nuk sigje. Ha? Skeçet po përpara me se. Skeçet, skeçet e kanë pas në me çose tjetër natyrë tjetër e punës e lezesh më shumë. Po. U gëzoshim kur ditë kanë sanë vatu për atë çat xhirimit. Po ti bëshim na ka pak prova. Po, mendoj me çto kushtet e sotit çka to skeqe që kemi bërë përpara. Me sotajinë bukur, këtë ekipi që kanë oh. Ditë da plot me çit teknologji sotit besoj që ishin bërë shumë më mirë. Pse? E kemi punuar me një kamerë që është bukur zor me punu vish me një kamerë. Sot mundesh me punu me katër kamera për herë, multikamë, lun për herë, skeqin, ton të ushtruan sikon bash kushtet e mira bim, u dushim morujt për armiqve këtu se s'na lishin para luftës ofjala. Mu fsheje, me tute, kujtes shapa folle, thujen e ta morin vesh shqiptarët, për në mes ta morin vesh armish, shapa dojnë me thone, me dimi majtë një farë shpirti të popullë jonë. Sot besoj që qëto skenarët këshin pas ma tepër edhe ko, ishin, jenë nga për... Krenohëm me punën që kemi buo dhe fatin që kemi pas me punën me sëllajin, edhe krenohëm se shumica skeqeve tona jenë edhe sot aktuale. A pishesh që pishesh unë në Facebook? Sik po, po, dhe bëti për cjellit krejt. Ti shpekshyën ato, pekshyën në sikur që atëherë, që që pekshyën është. Po, se është edhe nostalgji dhe u bohu, po në pahirë e batë, se kemi lujt me shpirët në senin. Asë një fjellë banale se ki. Asë një heqë. Heqë, asë një vetë mja. Edhe filë, rryma me thone, jo asë një fjellë, që është fakujtisi kemi pasë? Kështu i skeqet, vetë jetu i buj, vetë jetu i qitë, asë një fjallë banale se kemi. E kështu këto tona, ta shi që i bujmë në unës e dhe ija? Po, mërë, po, është, e mërama, këtë sulkuqja, jo, po, kush ke mas sulkuqes? E vitit të rike, mas ku sulkuqes? Po, vitit të rije, po, është, qeter, s'ka. S'ka dhe mu. Mirë, dhe që, po, të kasti. Që kjo është hala dhe ma mirë. Për pas skeqeve, që vazhdoni me pas skeqe. Jo, s'më një të një atë Edhe pjesë se trashëgimisë më kulturore ajo. Për pesë kohë. Ato pëmesin. Po normal, ju pëmesin me met. Po çikjo smet fort, pesë kohë. Met atë kjo. Ato mesin po shpo është met trashëgimi kulturore. Masi 100 vjetë kanë thonë humori shqiptar. Po te. Po, që ato kanë më analizu lecici, ma, qumili, mas në edhe unë e buki kur u bashkan gjitha. E vërtet.
Jo, s'ke që s'ku zemë njërë, po dhe kjo është shumë atraktive, kjo është dinamika. Po, është kohës. Është kohës. Për s'keqe vete, po, më bojnë, nuk du më thonë që se bojnë në arën e për qif. E, që tu për du më dojnë? Me që mildin me... Po. Do më thonë me mujtë mi bo dy, ja? Ti, me mujtë mu dojnë dy pjesë, besimi kështë bojnë dhe s'keqe, apet, ha? Ja, vish për qif. Adi, për qif. Për shumë nëse... Jo, se s'pargohet, mo, besim. Do ka vish që s'pargohet, po... Po, kështu, kështu, vetë për qif. Po, më rako, më Po, ma qysh për avada, shë të më thonë me lutë me gipe në original, mu të dohë këpërma, dhe a disa harë i konfona t'i e, rëjë për viç gip, kur së vdaje, ku t'i qimë mas gjërimit, mu ullë me pi kafa, ma onë grëbo, rëjë vla, vazhdo si gipa. Halo, sa dhe du gipin, gipër vla, shka bo vla, shfar personim, vetë dhe shëshë të të ofendu me shikim, shka bo. Edhe, pfff. I përjetoj që të, ka po, ka njëherë, nuk vezë së vdaje i 100%, kur t'luim. Duhesh me ditë, duhet me ditë një apaj pullat. Aaa, i ka do kode. Kur ta lunë 100% së mundë, shë do më dhonë del gazi, duhet me i prejshë. Shë ka më hekë për tos me gazuzi, ma që t'ke gazin. A i s'ke që me gazuzin me loto. Ko. Që i thoku, jo pi ma jo në tiketin, jo ti, unë t'ja 50.000 e... Për me në bjesë qarë është mu parë, në goshat në të... Kur pi di më rëthëm ti, babakis në bjesë ka qarë më rëthë. Ja, 500 herë këmë bo, është të gazin shumë, s'ka qare para së u bindë. Interesant, jo, ki pas një kimi, me së vlejnë me dijen, që halja luim, ne, po e fështirëm jo bo partner që është e giboti. Po i ma babam, jo vishti, Lecë Cima i ka pas partnera, Mojen e ka pas partner, të mirë. Kush ka luim, me së vlejnë një ngumë mjusë, edhe ka ditë me zgjellë. Pra, edhe na që i ke marrat barë me lujtë me ta, po, edhe krenari, po edhe zërë. Po s'të kalion di, ja keq, ka kon se le. Kalion po kon edhe zërë, se i ka del me tenken bëtësar në skene, po këpëtan është, unë u të trajnum, sidomos, unë e së ndaje, ku dishim në pikat live, në koncerte, aty më bom në partnerët, aty 70% tekstit, po kon jashtë skenarit. Se lujshim e fjallë, papapap... Këtë t'i këshur skeqet e ju, ja? Do këtë thu t'i kini harru që jeni t'u lujt. Gjithmon, gjithmon. Si do mos që këtë skeqet me lotu. E di njërës. Gjithmon, më në fond që ështëtori. Aktori mirë është qaj që nuk dalot që t'u lujt. Shiku se du t'mi i besut, ja ki. Po qaj me folim tash për Sëvdajnë, se për vetën e një rralla, dy a tra kajti këm pas. Për Sëvdajnë t'i kutin mi pas zëban t'u lujt për shemëll. Ti nuk shkon kur me mja që qaj njërë jo mashkëll edhe është të lajia. Ti thukë që kja gruja bësa. Jo, original. Qa është bëndëshem, po bëndëshem, i besën shikusi. Jo, rolet ku ti lujke, ka dial... Ku ti lujke, i lujnë apet, marrë? Po, sevin, kur taljuni, thamë, ej, që përbur se këtë si femen. Po. Po i ma, mund më bëne kush marrë, mërë besim. Ai, sa rrë, po. Original, femen e lujnë, thamë, ej, do ku mërë pak mas i mashkëll se ishtin ashtë të bekesh, ma. A përdo më folë pak për oksigen, atë folim? Jo, më folë, shë folë pak për oksigen. O, është që kjo, shë a ki doshti? A ki pas qef? Po, oksigen, po. Ki pas qef gjitha? Gjeth. Mi bo një emision zbavit edukativ? Po, biset, dialog, kom që pas qef gjeth. Po, a? Po. Nështë dhja, kom pas për me, në kom... A ki malu dhe për pora? Në bonë në DEDEX, po. Po, a? DEDEX edhe kom kalzu që kom pas ondër me bo emision të radios për televizion gjasat në kondë vogla, se imi kondë të kupu. Që më bëtë folin 90 që më kërëkonë është dojnë Kroaci, në kërësha një faradi atje, të shakur bëhet Kosova Republikë, ka me bëhet unë emisione në radje, për besë. E kom gjëru një këtan të tekst që kom thonë për 7-8 vjetë. Po, aha. Ku pas një që si frafjallime inspiruse që bëhen, 18 minuta konë, edhe të tekst të i dhe kipa ato të tekst, edhe që atu e pata kalëzu që kjo konë ndër që kom pasë gjithmonë, dialogin. Me dalë në skenë, ti tash pasuru me humore, me salta, me poezije, me krejt, po gjithmonë e këmë dashtë qita. Dialogin, edhe skeqe ku ti lushim, vishur në zëvdaje ose vishur në buku, se eventualisht treshe si mi këmë bukë shtot, marë hatë, se është loja ma fort. A ditë tretë fort ku ti lujin. Ku të zgjëroshim e në 7-8 vetë, një unë i pak me të qalu atje, kajt të 7 mirë, i qënë ka i. Po, sefi ka posa ta si që e ngrejka dhe ata ka vetë edhe, okej, dishin. Po unë marrë hatë jo me në ndyshe. A është një kush që ki pas qef mi pas musafirë, po ja nuk të ka ardhë. Ja nuk u bo punë e mardhë kur, ose nuk jeton që e njëri mu, ose po, s'ki ku e merë.
ata që nuk jetoj nuk e kisha përmend me emën. Okay. Për shkak se mes me ngacmu, po kemi pas kontakt edhe me disa që jetojnë, po pi bojm kur pi bën bëni ti çto, di ka pas rreth të çesh shpejt. Po. Je me vlerë normal. Po edhe ajo lëndja trakat e mysafir për shembull, të cilët nuk kanë refuzuar, se kanë ndodhur me na refuzuar kush në oksigjen. Po jetojnë për shembull në pëlqen ai shumë Virgil Kule. Oshtë i Shqipnis, lajbit jep ke dikur edhe i ledzën këto zonat në Explorer dokumentaret. Po, janë do zonat mire. Për shemol. Aja është interesant, është ambasador diku në Skandinavit, është Svedia, Suedia, Norvegjia. Okay. Jo, 2-3 njerës që kom pas qef mi pasë, mi... Adi, kemi vnu kontakt. Okay. Edhe, jo, kryesisht 90% kom ku pas qef u konë aty. Besim, një ku, që ta është të kina kontaktet mira, unë edhe. Një ku, s'kemi full hish. Kur, në hera mu po bahi një herë në 3 vjetë. Po, kur të sheshim, kur të msheshe, vishe, të veshe, je 20 sekunda, e motivëshe. A të kujtohet? A din? Në moment, kur më ke pa? Dush më kalzu, më ma kujtu, po, ma bimshem se... Ma përmanqe zemërnin, më thëshe, bim, bravo. Po. Nëse shoh që rali e ka punë mirë, domethënë e mjefshe e motivojshe. Bemon e kupas, kurse kupas xhelozin, edhe jam i lumtur për veten. Kurse kupas xhelozin se i ni që flitet shumë për xhelozin ndër profesione. Edhe brenda përmenda profesionit. Po i bindi thjesht, bimi ka talentin. Ti nëse mirësh me xhelozin ndaj bimit, mas pa ti talentin, sun ja merr se ja ka fal Zoti. Veten e bën nervoz edhe do bëhesh shpirt vogël. Unë këtë sens po pas kurse që zot çka më ka pëlqy kum kesh. Në Mesërdain për shembull, ku trëshim me legjendarin Cimin. Edhe me Lecin, po sidomos me Cimin, ti çishim to kesh vlla. Thoshë nuk ma çet pra kush gazin më shumë se Cima për madhe. Po do të dai. E pse duhet na me Xhelozu më thënë pëlqen Cima? Ja më. Ja më vish bën la. Jo më jo po, të kash ti be kesh vlla, fort. Si do mos bëma night live. Shka të mi thonë të gjipës nuk e më pëlqen gjipa roli, a? Okej, hajtë më në ti në mitë dhejtër e gjipës lujet sho, s'pe di ke heqë për. Kështu që gjelëzia kërkun nuk qanë heqë. Jo, vishë po, gjithë ka. Jo, po, është... E për që ato që po të pas në folu, të ku thonë. Jo, po, për shumë bënë e mjën, gjithë bënë. Pa di pëse, se për që ato asuni nuk gjelëzë, heqë kërkon. Ki talenta, ki po do kanë talenta në dhe spolemo i në rrinë. Ima jo, edhe qëta shë kanë amërë koqë kja teme, lemo mi pas gjelozin për ima sa kohën të amërë kaloket, e s'ke punë me gjelozina, ec. Okej. Më ne pyte të shtirë, ba. Ishe me marë si të dzetë, pi flunit kohën me të që. A, ki apet nesëm qeter, në shtu? Kjo pëspet, do dhe pështalë ma që të emision të amërë me vetit. Jo, ata thire mjarën e në të. Po, mërë. Po, e po blok, me do të mi mashtru që është o blok. Po? 66 një ka bu. 66? Kërcëll ma për ditë të mbojnë. Kërkush s'pje e për mërë. Pse, në si e e për si i ka. I ka mërë i dvetën, s'ka në mi me e për kush. Për ditë të mbojnë.